Okay. Mie. Në përpunojmë drorin, bepunim me drorin, aredim hotelis, aredim qpis, aredim lokalis. Unë kam jetuar 24 vjetë në Greqi dhe u ktheva për bëj gati 3 vjetë. Kam apur të biznes në profesion që kam bërë në Greqi, në Athinë. Tani po ecim mirë dhe shpresojmë të ecim akoma më mirë. Dhe me ndihmën tuaj... Sa keni gjiro në tani? Dikut e 70 milion lekë të hitra. Më djeni 90? Po. A ka 90, por çdo vit, që kur është këthyre nga Greqia bashkë me qërën e tezës, çdo vit kanë vetëm rritje, janë nga to bizneset e reja që kanë krijuar emigrantët e këthyre në Shqipëri, që kanë këthyre dhe kanë marrë me vete edhe gjithë aftësit. Andej. Dhe praktikisht çdo vit ne kemi parë, e kemi vëzhguar nga tatimet, se si rritet gjiro. Si vit kemi dhe më shumë porosi normalisht, deri vjet ka qenë xhiro vitore, ka qenë 8 milion lekë të reja. Kjo nuk na jep mundësi që ne të zgjerohemi si biznes. Këtë vit nga 8 shkoi 14, kjo gjë na jep mundësi që ne të zgjerohemi si biznes, të shkojmë punëtorët, të rrisim pagat e punëtorëve dhe plus ai 15% fatin fitimi që s'bër 5, kjo na jep akoma më shumë mundësi që të ecim më parë dhe të shkojmë edhe më tepër punëtorë. Ky është edhe qëllimi në fakt, se ne po ishim dashur të bëjmë më parë, po si kemi pas mundësit, janë krijuar mundësit për ta bërë, edhe gjithë ideja kjo është që atë që ndodhte në atë pragun 8 milion, aty ku praktikisht ekzaurohej vetëm me 5% taksa në fitimin dhe kalonte në 15%, ta shmangim. Aty është një fashë e tërë që kishte edhe hile, informalitet, një shtra duke gënjyrë njëri tjetrin. Dhe tani besoj që kjo të shlirohet komplet, sepse normalisht deri në 140 milion, do të thotë 140 mijë dollar faktikisht xhiro në vit me 5% taksë, nuk e ka asnjë vend i rajonit. Jemi më intereson shumë për punësimin, sepse do të rritet vetëtiu punësimi nga që ju do rrisni investimin për të zgjeruar, se s'do keni më frikë që po të kaloj këtë do më vi tre fish taksa. Po. Na intereson shumë për këto lloj investimesh prodhuese që janë shumë pozitive për tregun mendës, po edhe për eksportet, se ka shumë nukle të tilla që kanë kapacitete profesionale për të përgjigjur porosive të eksportit. Ai 10% që sfitimi jonë, domethënë, do shkojë te rrogat, do shkojë te punëtorët të tjerë, do shkojë te makinerit, në teknologjisë më të re. Do të ndani pak fitimin, të ndani pak me punëtorët, të jemi punëtorëve edhe sensin që punojnë në një familje që prodhon edhe që fiton edhe ta ndjejnë si pjesë tyre në gjën, jo thjesht që vinë këtu për të punuar edhe trajtohen thjesht si punëmarrës, po edhe si pjesët si familje zhvillimit. Dhe aty ku punëtorët ndjen aksioner të ndërmarrjes, në kuptimin pjesëmarrës, pasi pronari kujdeset edhe për disa aspekte që janë për teja saj, na, kjo është rroga, aty kompanitë ecin shumë mirë. Shkojnë shumë mirë. Ke njerëz me energji pozitive që të japin gjithçka nga vetja. Do të jam aty në një vrap. Është një kornizë dhuri për një nga kulturat e tua, që është me djegje. Ty i përdoni të. Ja, a bërë një fotografi që shumë. Mirë pak. Mirë pak.